Lushnjar bash nuk u makina. Olc, gjo pak. Edhe. Në rob shtëpi të bëj pyeta mama. Mami kishe dhënë një 500 euro me qi unë kiçën. Që të japun 500 euro të kënaqesh ti, Po jo, ça të kënaqem, s'po qi për kënaqje, po them për hall, a mi e 500 euro? Të kënaqesh ti Martinelli, të japun 500 euro. Çfarë thua? Me këtë, po tall, kari ti me Martinelli më thot më na 500 në mrapë se nuk e du. A do më japësh 500 euro për show? Do bëjmë show Po sot. kiçën gjo, me Ka rob. e shko, ka kapi viktim ky tani edhe kupton vetë ç'a bën Greca. Po kiçë, a ma për pop rob. A do kishe Ky dhënë e vesi se viktima. për një pagesë. Ja. Po nuk ka lidhje, Nuk jam ashtu unë Greca, ti e di që unë kam pas edhe nam diku dhe nuk jam ashtu, i po kam... vlla, ku drejti pagesë më burr, kaq me bë show, me Jo, bë, jo, nuk bëhet. me thyj tabu. Ja. Me ty ta thy tabun, ku do Jo ta me thy? mu. Me ty do ta thy tabun. Po jo me mu se me ty thy telefonin unë i shirok, jo tabu, po them. Është shumë i zgjuar ky. Më ku e bukën ti? Ku jeni, ku jeni kështu? Jena në Laprak. Laprak zemra, përballë automuratit. Deskë me përmeni çik emrat, qia rob. Çi ke me Mos automuratin? përmen asnjë Qa emër ke me live. automuratin vllai tim tire? Ka mundësi mos më përmend emra kur jena live se më çmene. Automurati është vllai im, shoku im, çfarë ka këtu? nga Ajo t'ju automurati? rraf në ilë, mos futen dhe se na çojnë. Ama nën, hape, hajde, na rrafësh ti, hajde. Po ti ishte në emër të Grecës edhe fitosh, po në emër të atë fitoj unë. Ah! Ja ta shohim, Hermano! ja ta shohim. Olc Nazari, Olcën unë e dua shumë për zotin. Po ka njëri që s'doti? Olsi është një Olsi është unë e preferoj shumë Olsin si Po mashkull. pse, më e thuaj kam shumë arsye, më thuaj Është tre. shumë i mirë. Po më thuaj tre arsye pse e do Ulsi. Tre arsye. Po, qa ka Është Olsi shumë i që është i mirë. mirë? Qa Është ka? shumë i mirë, është shumë i mirë. Çfarë Është shumë i sjellshëm, është shumë simpatik, është shumë Do hyn Është i do hyn te i mirë. gjë se është i mirë i përfshin gjithë Është i mirë o vlla, është fizikisht është shumë i mirë. E Kupton? morën vesh. Edhe si njeri është shumë i mirë Po pse Olsi. pra më thuaj tre arsye? Po s'ka pra nuk ta shpjegoj dot, pra është shumë i mirë, kaq, është i mirë o vlla, nuk ta them dot ka këtë arsye. E Kupton? besoti Grece këtë? E? Po nuk e besoj më kur se kjo është tip servilje. Prandaj se besoj. Pa arsye, prandaj thash thuaj tre arsye. Ka arsye. Llogarit me dash tjetrin pa Po arsye. thon mandri, pas ke hap në Sa pas ka prak ma udin apo. A? E kisha me njonin po. Se jam nga Vlora moj. Të, O i miri nënës ti. Olsi, o i miri nënës ti. Qa na thoni në i gjotë bukur, qa keni bo sot? Asi gjonën, ja. U takuam para pak minutash, hëngrëm një krep, edhe tani po dalim një xhiro. Jo, jo, mos thë hëngrëm krep, hëngra unë krep. Po, hëngri Se krep. kjo s'kishte lek për krep. S'ka vlerëzim. O nga vetëm ti vllai? Për kokë të robe veç unë nga Olc. Vetëm ai se s'desha. Si s'desha, po po jo, s'kishte vlerëzim. se s'ka S'kisha lek Olsi, thaja krep. S'ka në gjë për tu, si i qive raft. Për shaka, për shaka. Në gjendje, do është atë. Po pse e Grece nuk e pagujte ti? Kujt me i pagujt ere? Qa interesi kam unë me i pagujt krepin kiçës, për ta qi jo, për ta fut live jo, për t'i marrë audiencë jo, për show jo, për qa t'ja paguj krepin? Mirë, jepja kiçës tani 5000 lekë, të bëj blerje të vogël, qa ti doj zemrës. Më thuj arsye, për qa? Më thuj arsye, Shef, për e Ja kena Olsi, grup, ore. ë? e kena grup kiçën online. Çfarë arsye? Do të na pas arsye? Kiça të pret në 5 në sekonda. Vetëm na na pret në besë. Maja ne, o, të do me pudhë, Olso. Puthe, o kiçe, puthe me zor kiçe. Jo, ashtu jo se na bëjnë meme me zor. Ik se aq do kjo Ols. Kape kiçe. E hape dizësh të dritën, o Gresa, sa keq duket kjo O muti. qia rob, jena në makinë me burrnin. E kuptoj që jemi makinë, po kap keq kamera ime. Nizi çik dritët do do Ols, ç'a të marr projektor? Kjo është zhurmë. 20 O, vjetë. brunet! O brunet. Ja, këto. Hajde, hajde, se dhe ju kam mangë, se njerin do ta bëj shembull sot, do dhe ju, vi një herë tabelën. Vuri njëri gjo Bols Nazari, me rob shtëpi, unë policët i kam respektu fort. Po vuri, Mos mos ta të shaj. them kështu ta them live, vuri 150 euro gjob. I thash, Po për çfarë? tha mu arsye, ktheje çik telefonin, shif. Telefoni këtu, a kupton? Më tha mu për përdorim telefoni, jo njëshi thash, a më ke përballë, po ku ma pe telefonin, a është këtu telefoni thash? Po, thash si më thuti mu përdor telefonin? Atë e di unë thash. Si e di ti thash, o vlla, më thuaj arsye si unë po përdor, apo do kari ty thash me plotësu numrin me vënë gjobë. Mos fol ashtu. Okej, tha, mirë i thash, vëje gjobën. Më vuri 150.000 lekë gjobë, merremi e gjysë ore në darkë me atë, se duhet që nga audiencë. Thash. Do me thonë, sot në darkë do më me atë ti. Me rob shtëpia, ja kam emrin këtu te fatura, do e lexoj, do e respektoj, do e përshëndes. Rob të shtëpisë është shumë i mirë. Olsi! Mos bëj kështu me shtetin. Ti thjesht Po hule. çfarë mos me bë vllai, për nuk ka arsye qifsha motrën. As Ku i ne këtë karim ngri tabelën, për çfarë më thot mu për telefon. O vllai, shef telefon, ai pe me sy tuj telefonin këtu, rripin dorë s'bëra si reagimi, thash, ai pe. Po tha, po kush tha, dëgjove do kalamajt që të thanë se i bërtitet sa çuna. E ndaloj këtë TikTok, ndaloj me telefon. Me rob shtëpia, ai kari tabelën, thash, dëgjon njerëzit në për rrugë ti çfarë thonë. Më tha kolegu, më tha kolegu tjetër atje para. A kupton ti çfarë muhabeti? Kot. Hajt mër zotin shyqyr, hajt. Ja, Olsi, nejse, nejse. E di pse të kanë ndodhur kjo gjë, se si ke dhënë krep kiçës o shok. Po, Jo, vlla, ka ndodhur ishte përpara. Ishte para krepit kjo, se mos kisha marrë 150.000 lekë gjobë, ja kisha dhënë krepit. Ishte para krepit. Është fare, ky është. E Greca nuk e di çfarë mendon ti, po Greca dua të një bëj një pyetje për të gjitha gocat që po na ndjekin. A je i dashuruar momentalisht jo me mua, po them me përgjithësi. Jo, jo. Jo, nuk je, nuk është dashuruar. Kam qef i gocë që rrin në Gjermani. Au, a e shpreh këtu në live, ha? Sa ta shpreh unë? Unë për shembull kam qef Olsi Nazarin, dua ta kem o vlla, dua ta kem, çka ka? Ols, po jepi i 2000 euro të qije Raveri, për respekt, se Raveri është i martu. Po ç'a lidhje ka? A, ç'a lidhje ka? Për 2000 euro, për Do e bëjmë 2000 kështu euro. pra, do e bëjmë kështu, martohu dhe ti, Si do ta veri. martohu dhe ti, a do e tradhtosh burrin me Olsin? Po, Beto, po. Ti ke tradhtare ti kiçë. Inshallah bie nuse aty në fshat tim kjo Olc. Inshallah bie. Se do më gjesh ai burr mati Po Grecande. shin çunat e fshatit më ti, jo se do të gjej burrë, a do tradhtosh burrin? Inshallah. A sa, e disa shkërrate je, e disa i keq je, e disa i keq je, e disa she, ka kap një objektiv sot ky edhe po. O, Ver, a është po thon vet. Ka futi me spond. Po e thot vet mo vllai, ç'a ti bëj? Jo, ti the për ato të fshatit. Mo ja the do tradhtoj burrin. Po thon, Po. inshallah del nuse fshatin. Pse që Ty që do të marr për burr, ty do të tradhtojmë ata të fshatit. mu do marrësh Po, për do të burr. marr për burr, po. Me rob shtëpi e kiçe, unë do jem i parë që do bëj bamirësi në fshat. Do të marr ty me gru, do të marr për gru me dokumentat që të qi gjithë fshati vetëm për to. Po fshati im, a shef që erdhi dita që qifsha rob kontribova për ju. Hajde, ja bëra i bamirësi. Do bëhesh krye plaku fshatit. Ma futi, ma futi. Kiçe Tereza. Tu bë bamirësi me qirje pilli. Dil me këtë po deshe. Dil me këtë po deshe. O kiçe, veç me Grecë. Unë nuk flas ashtu. O kiçe, Sa të kopçen. Ha, veç me Grecën nuk të ecë muhabeti. po qa? Po kështu llafësh dhe Greca s'ta A lën si po mendje. kështu jemi ne nga lushat pa kapshëm. Kemi ç'a i bëjmë. Jeni si peshku, ju s'kapni, rrëshkisni. E, Vetëm se mashtrojeni nga kokra e grunit. pastaj. Ashtu thua ti shpirt. Ashtu thua ti. A, kur ti si ku të vim ndonjë në Spanjë të Olsi? Po s'kemi lekë. O Greca, do ta marrësh kiçën me vete do vish në Spanjë. Ja, ara, Ols, ta harin ty. Se, ta ka, qa jemi Je më i mirë se mua ti. Nuk jam e mirë se Po, ti je më i mirë se mua ti, apo je më i gojë se mua ti. nuk jam, jo, për gojë, komunisti. Si je bë. për Në gojë, marrë punën. për gojë s'jam miqu. Jo. Për gojë s'jam ishu. E kuptoj, e kuptoj. E kuptoj. Po e çoj të Top Channel-i direkt atje ta fut studio. Do futesh Se kari po i. Top Channel po. Se jam djalë nga Vlora moj, Mbush me stoli. të mbush me flori. Qa këngë ka bëj Klevisi, O, zoti Olsa, vetëm tekstin i ka qira, nuk me 30 dora, moj nuk dua t'ja di. Se jam fjalë nga Vlora, moj të mbush me flori. Mirë, më O vesh. Greca, vetëm Ej, piken lek. po, Fute çik të piken Dario lek Dokën, punën, pa fute çik bokë. Dario Dokën në Olsa Nazarin. Fute. Jo, jo, nuk fus më. Unë do fus vetëm Alex Vishën, po nuk po vjen. Po nuk hy Aleksi me ty. O, over! A, mos e m'dole fiks shtek, me rob shtëpia, ma jepi çik këtu. A ke qenë bashk? A ke qenë bashk me mu live kur na tha Zio, mos e fusni kiçën e për live kur jam unë? Ja, Ja, thon zio këtë punë. Çka ke pse do më zonë zio? Are. Po ç'e thot Alex Visha, iko pirdhu kur e njoh Alex Visha ti se di e ku. Çoja live, Igor, Igor. çoja live. Po nuk e pranon pra, nuk i vete fare. Ti ishe në fshat ti. O, Zi, o, Olta, çoja, çoja live nuk e pranon, po. Do me fut, po se pranon. Olsi, për zoti kur e njohën Alexi, ky i ka rënë me dorë o zemra. Po pse, unë s'e se shih Aleksin tash, se i shih e rob. Kur kam njoh Aleksin, thot kë i ka rënë çfarë budallash. Ka gjonë Olta. Ti edhe tani ti me dorë. Aleksin, thot, Ore kur e kam njohur Alexi ti i bie me dorë fshatën dore. po tash i Ka shih lama i Aleksin, keq. thot, çfarë. Po ky edhe Asgjë. tani, ky edhe tani i bie me dorë me kiç. Po pse çfarë e diti këtë, mo e di në një A se e njoh mirë unë këtë, e njoh mirë unë këtë, e njoh mirë unë këtë, se ta ha faqen, ta ha faqen, ta ha faqen. Se më 30 dora moj. Të që i numër, si të Nuk dua t'ja di. E jam Ore. djalë moj. Të Bëj çka të them. dori. Ha se s'kam as bateri 12% tham. I pa, ikni pa. Olës Nazari. Ikni pa, ikni keni. Po, si sa mendimi ke për mua? Të thash për një gocë e mirë, po mund të respektoj edhe pse po shaka. Olsi më tha, Olsi tha, Olsi tha, kam shumë respekt për Kiçën, tha sa të vi në Shqipëri do e takoj. O, e, a e takove Olsi kur erdhe në Shqipëri? S'ka qenë pra Olës në Shqipëri. Jo, s'po bën kohë, po bën gati 2 javë. Nëse na mund taku bashkë me kiçën. Me kiçën, me kiçën. Greta. Mora vero, se s'e Me takove. Greta. Nëse na mund taku bashkë. Do ta takoj Olsin, unë do ta takoj Olsin unë edhe do ta puth e faqa. Ke lavazh jot hika unë. I thash aty sa lek boj. A e ngjo? Sa lek boj, Po. thash unë. Sa lek boj, thash unë. Se fillim s'njofti moj. Po, i thashë më mrapa, do ndoshta vjen Olsi atë ditë që më the, pastaj më tha vetë që kishte ardhur Olsi. I thash unë sa lek bo vllai, i ka paguajt pronari për ty tha vllai. Po, o, ve, Nuk po ngjohesh. mori njëri ka emrin dashnori tre. No, gënjej. Ço, hape screen, hape screen. Si që shkruajnë shoka ishin numër, di Apo me rob shtëpi dashnori, dashnori tre nga Steve ka shkruaj. Qa kishe është me rob shtëpi e robi gjithë me nastirit. Po kjo është budalla fare. Kiçe është bë pis gjashë. Jo treshe. A, qa do t'i bëj unë këtij pa, hajde. Mirë, mirë, sër. Mirë, mirë, sër. Mos janë nxjerr nani kiçe. Dhe ndave Po jo, nga se unë burri jam vajzë e mirë, jam vajzë e mirë, nuk bëj gjëra kështu. Po pse më thot ky mua kështu ja? Ç'a i kam bërë unë këtit? I kam rënë bukën këtit unë? Po kishe. Kështu si jam unë këtu, tash i parkoj këtu me vend. Po, Parkoj këtu. Ta shty çik se ndiljen kështu mrapa. po. Ç'a do bësh? Ktheje e kamerën këtu. Ta shty se ndiljen kështu mrapa, të shtrije pak. A do ma marrësh një herë një shishe ujë aty do ta makinë ma sjellësh. Ta marr unë. Çfarë pis lik, është një gret. Averos! I ka këto shakat e kripura, po prapë se prapë unë e Rob kuptoj. shtije kishe. Jo si servi, po ja kam thënë edhe mrapa, ja kam thënë edhe në sy edhe kur s'ka qenë për zotin Olsi është shumë mirë nga gjithë TikTok. Po, unë e di, unë e kam Për thënë si mendimin- për Olsi, mendimin po. Olsin unë e dua shumë, për zotin. Kam një dashuri për Olsi që nuk e shpjegoj dot me fjalë. Maje për vete kiç mos e shpjego, se bëhen xheloza këta tjerë pastaj. Është humorist. Ky, po ky është humorist i madh. Ky ku e merr bukën ty, ama. Saj bukë. Ah, është humorist i madh ky. Na ka rënë ekonomia për tokë, për ha nishin pa bukë, pa e më thas. Ja, rritë një çik kiçën atë ose dhe ikin tani. S'po na del Terezia për bukë, Ah, apo pa. Molsa! Pa haj, pa haj mishin thatë. Putheje, putheje, putheje Grecën, vajle. Mos o zot. Ja, Mos, o, nuk do zot. ai, ai nuk do me Putheje, mua. vajle. Nuk e di se çka ka ai që nuk do me mua. Bravo, Vera. Kush e mori këtë lojën për një pikë, njeri më të fortë. Kishe, po nuk tjetër robi shtëpisë e kishe, unë kam në lushnjë aty. E di, me dhe dhe ime, di. Putheje në faqe, kishe, vajle është. Jo, mo, a mo Olsi tani e gjetët kapët objektiv ju tani mo Olsi. Po putheje Edhe në kam po mo faqe. Olsi, kapët objektiv ju mo Olsi tani. Po ora jo në faqe, se s'bohet nami. Këtu si për mjekës. Jo, nuk bëhet. Unë do ta mbyll tani telefonin, sepse unë do iki në shtëpi tani. Okej, kiqe. Natën e A mirë. ti të shtëpia? Po ku do më çështë shtëpia jote? Jo, jo, më të unë një privat te kam aty. Ju jeni dy, se ti ishe vetëm, hajde det, kisha çu të shtëpia komshi, po ti je bashkë me këtë shoqe. Të flej gjumë këtu në makinë. Edhe macën e vete ka kjo. Ai shoqe këtu. Nuk e tregoj shoqen. Mos e trego. Aferë e ka telefonin mirë, po është shëmtuar s'bën. Ah, ça thua Greca, budallaje. Mos e tregoni shoqen e marrin se kjo. Jo, po jo, më se s'është po se ti do të do me dalaj, ku po dali po. A ça do më thosh para se ti ke? Ik kiçe, tu rritja jo. Po. Për zotin. Po. Pse na çoj çik te pjesa atje përpara, do na lish atje përpara se. Ana tjetër Po, andej. se do i do marr ato të më qesin në këtu në çantën. Se jam djalë nga Vlora moj. O kiqe, po makinë, ke kiqe? S'ka me i cop më lëje ka më zemra. I cop më lëje, sa të. E, me e, po ku kemi lek ne me zemre. Po Ne pa në, ne në lagje varfanju kush jetoj me zemre, ja. Ne në lagje varfanju kush jetoj me. Shi si po, shi si ku jeton në Washington. Ti ka pallati atje. Ky këtu? Po, po dalësh më poshtë atje për të parkimin. Se jam djalë nga Vlora, Një sekondë, moj. tash, te kush pallat, te ky? Këtu më nën këtu, po. Te ky? Po. Si era pas të qenë dhe ish pallati im. Edhe Gjenti, si ku jeton kiqe, arriti. Kiqe jeton në Astir. Arriti Gjenti, rri. O me vllai mirë. Gresa mund të shkon Arriti vje në hotel në Tiranë, ti ke placa. Se s'ke shtëpi. Shive në mes të Astirit. Ikse shi. Hajde po themi faqe më faqe. Bye bye. Bye bye. Edhe një herë Gresa. Jo, jo, ikse më bëjnë më nxjerrin këtu. Na shkojnë aty çifti. U thiri e shumë, se s'bohet nami. Ha se puthe shoqen mor burri. Ika Greca, hajde. Ik çao. Të kam zemër Kishe Greca. kamerën se do dali shoqja se e kap. Kishe kamerën se do dali shoqja. Unë nuk e mbyll live-in, unë do rri me Po, Olsi, me dil shokun live, tim. dil me live, jashtë do dali shoqja. Ike kiqe, ik se shive na pastaj. Kur t'ik Oh, Greca. Ua, s'po çojmë dot re, Olsi. Nuk ka mundësi me s'më u çu dot. O Greci, ka qenë në zyshe. Ols Nazari, pyft. Nejse. Tek ti se të makina. A? Ike kiqe, ike. Iko në na ik, ha, që neve tani se dim çfarë do bëjmë. Kështu që jam live, unë do dalësh të përshëndes një herë miqtë e mi. Miqtë e mi, shoqni, nuk të nxjerra. Të gjithë e keni ditë sa shumë e desha. Nuk të nxjerr. Shoqni, mi keni bërë krahët e prera, vonë e kuptova se kur më tradhtuat, se më tradhtoi ai. Shoqni, kishin kërë veç shokët e mi, shokët e mi.